Për sëndetit të dashër maturan, ta së bashku në orën e psikologjisë me vazhdimin e temave që kemi nisur së bashku. Ta jemi në një tem që ka të bëjmë në tikimin social. Pra pyte e parë që në vjenë në mendit e është, grupi të gjithëve është së ndikon grupi shoqëror të tjerë të këne. A ndryshon s'ilja jonë në të qënit në grup? A s'ilë e mindryshe kur jemi vetëm? A s'ilë e mindryshe në një grup si familja në raport me një grupë qëqërorë si që është në e klasës apo bashkë moshatarët, sigurisht psikologët në japim përgjigje për të gjitha këto pyetje një sërpikër ishë nga tema se që është ndikimi social dhe qëfar kuptojmë për mes ti. Në faktë, shtrimi i problemit të ndikimi social ka të bëjmë me vetën, ka të bëjtë dhe me të tjerët. është shumë e rëndësishme që ne kemi thënë që orët e para të psikologjisë, që në këtë botë kemi ardhur vetëm, dhe vetëm do largohemi nga kjo botë, pasit përfundojmë ciklin jetësor nëse s'ka faktor tjerë që na e shpejtojnë. Ama në momentin që jemi në këtë botë, kemi nevoj për njerës të tjerë, kemi nevoj për njerës të dashër, kemi nevoj për njerës jo vetëm shumë të afert me ne, për dhe për shëqëri në tërsi. Ne japim dhe marim pa kuptuar nga gjithë banorët e planetin, nga miljarda njerës që si jetojnë sot. Pra ne psikologët social, mendojnë që mënyra e perceptimit të vetës, mënyra se si ne perceptojmë të tjerët, por edhe fakti se si na shohin dhe perceptojnë ata ne, bota, shoqëria, grupi tjetër social, janë shumë të rëndësishme në sielën tonë. Sigurisht që shpesher, ne për mes faktit që jemi në një grupë shëqëror dhe duhet të zhvillohemi ose të marim pjesë në një veprimtarisë së bashku me ta, shpesher nga bënd të ndryshojmë sjeljen, të silemi ndryshe, të kemi parasysh situatat të ndryshme. Pra ndaj, në, qëndrim, në qëndrimin tonë, ndaj të tjerve dhe ndaj vetes, sigurisht do të kemi parasysh që egzistojnë tonë psikologët dy forma të identitetit të zdo njërijo. Kemi identitetin personal, ku shemi ne, ti pare tona, cilësi tona, vlera tona, kemi dhe identitet social ku jemi, me kë punojmë, me kë mësojmë, me kë jetojmë. Sigurisht të dy këto element qoftë identiteti personal, qoftë ofë i social janë pies e ndikimit social në fakt që ka ambine tjetri të tjerët nëse ne flasim në numërin shumës. Grupet shoqërore është një nga elementet më të rëndësishëm që trajtohet në psikologi, ju keni bërë edhe shumë trajtime, ndoshta edhe në sociologi, që grupi shoqëror përfajson grupimet të caktuar a njerëzisht që kryen disa veprimtari ose aktivitete ose janë bashkë për një qëllim të caktuar qëlimi i grupit sigurisht është shumë i rëndësishëm, sepse këta njërës në bëj bazën e një qëlimi të përbashkët, ndërveprojnë me njëri tjetrin. bashkëveprojnë me njëri tjetrin. Uh, ju e dini që edhe në uh, psikologi për mëndet, edhe në sociologi, janë për shumë eksperimente, në Stanford, shteteve të bashkurët Amerikës, ose ndikimi që kanë të tjerët tek personi është bërë dhe tek eksperimenti milgram për bindjen në grup, do të shikojmë dhe konceptin e bindjes, do të shikojmë që njerëzit në përgjisi për t'i afruar në grup, qoftë të rinj, qoftë në zhdo mosh, duhet i bashkoj një qëllimi për bashkët. Ne mërti një qëllimi edhe njerëz që mund të kenë mos marveshje, që mund të kenë konflikte me njëri tjetrin, bëhem bashkë dhe grupi social ndikon shumë të kë individi për mes këti qëllimit të përbashkët. Dhe pikërish këndërve prim ka të bëjë që ne si individ, brënda një grupi, veprojmë, komentojmë, ose realizëmë sjeli që janë në dobin tonë, por që janë në fakt të pranuara edhe nga antarët e tjerë të grupit. Dhe kjo përbën një rëndësi shumë të madhe sa i takon identifikimit të identitetit ton personal dhe respektimin e identitetit të grupit dhe emërtimit të qëlimit që grupi ka. Antarët e një grupi që nërëjmë bashkë për një kodë caktuar, në base nuk është përgjithmon, a zë nuk ka përgjithmon dhe të përershme, por në një grupë të caktuar, si që është dhe familia, njërës dhe jetojmë bashkë, dhe ajo që ka i bashkon antarët dhe individet e një grupi është në ratë të parë, kohezioni, bashpunimi, shkryre e antarve, e individve, e pjestarve të një grupi me njëri tjetrin. Sigurisht, lidhja e një grupi dhe kohezioni ti bën që kë grup të jetoj sa më gjatë tjetë e mundur. Njështë në grupe të kryuara dhe rrishtas, kanë dëshirën e mirë që t'jenë shumë pra njëritetit dhe për një ko të palimituar, sepse kohezioni i me disa norma që grupi ka zakonisht, njërës që duan të marim pjesë në një grupë social, një grupë shëqëror, i din para prakish norma dhe regullat e të qëndit në atë grupë, i pranojnë këto norma dhe regullat dhe kështu i bëjmë pjesë organike tjerve. Grupi ka një ideologi, ka një formatim të saktuar, për te i faktit që ka pari me qëndrime dhe objektive të saktuara, pra di si të sile, di që farë të mbaj, di që farë është do të realizoj, kjo grup për mes këti koncepti, të konceptit të ideologjisi, bashkon njerëzit rreth vetës le temi ky parim i të qenit e një grup bashko në besime, qëndrime, por ndoshta dhe në objektiva të fitores dhe shumë element që adhurojnë sot shumë parti politike, të majta, të djasta po të qëndrës. Shumë individ bashkohen në grupe të këtyre partive politike, nisur nga parimet, qëndrimet, dhe objektivat specifike që i shkojnë për shtatë gjdo individi. Zakonisht integrimi në grup nuk mund të bëjt pa kuptuar më pak më parë që limin e grupit dhe ku do shkoj kjo grup me aktivitetin dhe veprimet e ti. Njërzit pasifute një grup, si kurisht nuk qëndroni një diferent dhe të paralizuar, ata bëjnë pies e shkryrë, organike. Dhe t'i esh në grup do të thotë që, të mos fshi eshte grupit e të këtë tjerët, por mund të kënë momentet të caktuar ato jetës të aktivitetit të grupit, ku individi i vepron në emër të grupit, merë përsi për, si për përgjejsi në emër të grupit, dhe në ditë i lafdëruar dhe në emër të grupit. Nëse unë i them këto, të dashëm ato ranë, do të thotë që nëse ne bëjmë një veprim të sukses në shoqëri, nga pikpamja psikologjike, jemi të vlerësuar për gjithë grupin ku bëjmë pjesë, dhe themi në qoftë se unë konceptoj një vlerësim nga një mesajë juaj, nga një vlerësimi juaj për orën e mësimit, në fakt vlerësimi është për të gjithë mësuës si që punojnë si unë, për ndoshta edhe më mirë se sa unë, për gjitha ta që janë dedikuar edukimit. Të bësh pjesë në një grup të pranosh që je pjesë koherente, je në kohezion me antarët e tjerë, ke pranuar besime dhe qëndrimin ati grupi, do të thot që gjithë gjitha bësh edhe në emër të grupit. Êshtë shumë e rëndësishme që kylloj konceptivi që kam psikologët, në ashtyn të jemi të kujdeshëm në zgjedhën e grupeve, ku ne duhet të jemi pjesë, ose dëshëroj me gjithë shpirt që të jemi pjesë, sepse shpesherë, mardhënit në grup, ndihmojnë individin, si kurse dhe individin, dimon në vlerësimin e grupit nga të tjerët. Pa diskutimi, jetojmë në so qëri dhe kemi pjesë, si që kemi mësuar në filozofi, ku të tjerët edhe në ashojnë, në vlerësojnë dhe mund në apengojnë, pa tjetër, për të arritu në sukses, së bashku në grupë, ne flasim, jetojmë dhe zhvillohemi edhe për mes të qënë të vetes, pjesë e grupi për ndoshtë adhe lideri ti, pse jo, dhe të nëndikin të tjerët bërda grupit si që mendojmë ne dhe si që dëshirojmë disa nga format e të egzistuarit në grup dhe të të jetuarit në grup, si pas psikologve, janë të emërtuara në disa koncepte që në fakt kanë dalë nga studimet e grupeve sociale. Ka njerës që kanë studuar shumë bindje në njerësve ndaj autoritetit, ka psikolog që kanë eksperimentuar si i duan njerëzit ata që janë në leadership, ata që duhet të drejtojnë pushtetin, pse du t'jen njërës karizmatik, pse du t'jen njërës orator, sepse njërës me autoritet të forë, sigurisht, shkaktojnë brënda grupit bin një nda tyre. Janë njërës që kanë argument, dhe brënda një grupi, nëse e vin një retë, gjithë ne kemi një person që adhurojmë dhe i bindemi dhe na injekton që ndrime, ndoshta dheve prime dhe sielje, që burojmë pikërisht nga formatimi që na jebë dhe nga autoriteti që a i ka të këne. Për shëmbull, psikologët mendojnë që këta njerës ja, e kanë shumë kolaj për mes bindjes që këriojnë të këtë tjerët, të japin doshta dhe urdhra, të caktojnë dhe dëtyra dhe njërës dhe, dhe tjerë, antarët të tjerë të grupit, i realizojnë këto pa e diskutuar fare dyherë. Që do të thotë, bindje në një personi është shumë e rëndësishme si autoritet dhe është një piesë që njerëzit në përgrupe gjithë pondi i bindë në dikuit i cili kryon që në pamin e jashme një përshtypje të parë por dhe cilësime shumë pozitive nga antarët e tjerë të grupit. Sepse njerëzit me autoritet në grup janë të rralë nuk jemi të gjithë të parët për autoritet, jemi pjesë e grupit, por në këtë grup, dikush, ju e dini shumë i dhe në klasë, në klasa ku ju mësoni, qoftë online, qoftë edhe në mësim real fizik, ka individ në për klasa që marrë shpesher rolin e personi që ka autoritet, ka nëzënës që flasin dhe japin opinionin e tyre, dhe ju gjithë të tjertë i jep një argumenta pro ti, pra ju bind në argumentin e vetë, kryon autoritet me atë që të thotë dhe zakonisht të tjerët e ndjekin në mënyrë të dëshërushme dhe të kënaqme pikërish figurën e këti personi. Përvejt bindjes në psikologjinë sociale kemi dhe ide në konformizmit. Njësit konformist ne i gjejmë në mardhonit në grupë, për të e faktës si e konceptojmë konformizmin si cilësi të personave, që thonë po, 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 për shdo gjë, sigurisht ju keni fatin e malë, të jetoni në një shoqëri demokratike që ne kemi mendime të ndryshme, ide të ndryshme, këndvështrimet të ndryshme, dhe në fat demokracia e lufton konformizmin. Por, duke jetuar në grup, thonë psikologët, shpesher individi ndjetë mirë në grup, ndjetë i sigurt, dhe që të mos prish këtë siguri, shpesher bën veprime si shdo grupi, si shdo shumica. Unë jam e sigur keme patur shumë raste, kur shpesher jemi bindur grupit, në veprime që a kërkon që ne të bëjmë, ose në aprovimin ton për sjedit saktuara. Njërët konformis në grup, në përgjithsi, janë njërës që edhe nuk dëshirojnë të bëjnë argumenta pa fund, por duke dashur mos prishin grupin, për të përqyër nga të tjerët që pojapin i denë brënda grupit, për të qënë pjesë e integruar e këti grupi dhe për të andjerë vetën mirë, njërëzit shpesherë janë konformist. Sepse në shumicën e rasteve, nëse nuk e argument kundër grupit, dhe nuk e pranon ato që grupit thot, njëri unë djetë pak i vlerësuar, në me pak vetë vlerësim dhe pak i vlerësuar nga tjerët. Konformistët shpesherë bënë së farë thotë grupi dhe janë rehat, nuk marë në gjukime, para gjukime dhe komente nga të tjerët dhe bënë pjesë organike e ti. Njërë se shpesherë në grupe, tonë psikologët, konformohen me të tjerët, antarë të grupit edhe për të familiarizuar me tjerët. Jo për shdo që duhet të një, jo. Nga njëherë, themi po, edhe për të qënë mirë me antarët e grupit për të mësuar me ta. Por në një moment tjetër, mund të jeni ju në rolin e personit që ndërmer një sjede, në rolin e personit të cilët i binden të tjerët në grup, dhe shumë i dikush tjetër do jetë konformist me ju për të njohur më mirë, për të qënë pranë njush dhe për të shëqyruar në një sjede apë aktivitet që ju dëshëroni komplianca, ose pajtimi, ose ideja që njështë për shtate në grupë me njëri tjetrin, pajtojnë për shumë arsye, qofte dhe personale, është pjesë rëndësishme e sieljes në grupë. është një sielje në fakt e detyruar nga grupi. Ndodhë shpesh që ne simi dhe akord, në gjithë nga konformizmi që ne e bëjmë për të ndjerë mirë në grupë, për të familiarizuar, për të pëlqyër nga tjerët, tek komplianca bëjmë disa gjëra që janë me detyrim. Do kalojmë këtu, dhe këtu do kalojmë, do bëjmë këtë veprim dhe këtë veprim do bëjmë. Dhe në përgjësi është një loj komplianca si një loj detyrimi social që bëjt brënda grupin nda individve. Në fakt, psikologët mendojnë që kjo është një loj sielje që njerëzit në përgjësi e bëjnë e bëjnë të detyruar nga grupi dhe pasaj bëjt pjesë e sielës të tyrë dhe mund kalojnë në konformizm ose në bindje. Pra të tri elementët e mardhënjes në grup, japin dhe marin me njëri tjetrin. Janë element të cilët i shërbejnë mirë tonë në grupë dhe për shtatë sonë të si edhe sonë me tjerët. Për shumbull, teknika kompliancën e kemi plot. Njërës nuk kemi dakort me mësusin, nuk kemi dakort me drejtusin, nuk kemi dakort me menagerin në një kompani, lajkatimi i tjetrit është një nga elementet teknik të kompliancës. Pra ne bëjmë veprime të detyruara, i bëjmë lajka dikujt, se imi të detyruar për të qënë me të mirë, për të ambajtur mirë me menagerin, për të nga dhënë detyra shumë, për, na qënë, për të nga emërtuar si pjesë të projekteve, për të paguar mirë e këshu me radhë. Dhe kjo pjesë ndodhë në Shqipëri, për fatë keqë ndodhë ndoshta shumë edhe në brezin tuaj, dhe psikologët e kuptojnë të lojësielje, që ka të bëjmë e raport dhe tjetër dhe përqimi që du të ketë tjetër në dajnesh, por uh, unë do të thosha që teknika e karemit, që ti e hedhë njerë një fjalë, e bën njerë një veprim, për të kuptuar se sa të tjere do të detyrojë ose do të detyrojë është ti, por një teknikë shumë e bukur, është teknika që uh, e quet e derës hapur. Do me thënë, shpesher ndodhë që ne imi detyruar që të bëjmë veprime në grupë, me një person, dera hapur, do të thotë që në fillim, kur dikush të bëndi qka, dhe diçka që është në të mirën tënde, ke futur këmbë kë një derë që është paksa e hapur. Nëse ky person vazhdojnë që ty të të bëjë mirë, të të lajkatoj, të të kryoj vënde punë e tjerë, ti arrin dhe ndikon shumë të personi, fut këmbë në fillim, pasaj fut dorën, pasaj kraun, pasaj gjithë trupin dhe pasaj hymë brënda. Ky element që është teknik në fakt, ndodhë shpesh dhe sa ne arim të i përqem njerëzve me të cilët punojmë, por shpesher janë teknika që përdojnë dhe janë të njohëra në psikologi, ju jo se si teknika të dëmshme, por janë pies e sildje sonë për të integruar në grupë. Këto teknika janë shumë të rëndësishme, por shumë dhe shpesher dhe në grupë në dim, që shpesher e kemi të vështirë për forcimi dhe ndëshkimi, popullu ju në thotë, kokë turku. Ky është amam një mesaj që jebit për teknikat e kompliancës dhe detyrimit për të bërë në grupë

që duan të tjerët. Mos u bëj kok turku, mos u bë viktim e njerëzve të tjerë. Pra shpeshher këto marrëdhënie që kanë e veta, kanë komplikimet e tyre, janë marrëdhënie të cilat janë shumë dimensionale, por në momentet e caktuara brenda grupit si bindja, si komplianca, si konformizmi apo teknikat që përdorin kanë rezultuar të suksesshme dhe janë teknika që ne edhe pa i vënë këtë emër i kemi përdorur si unë si ju në jetën tonë dhe në integrimin tonë në grupet sociale ku ne bëjmë pjesë. Ju falenderoj për vëmëndjen, mirë pafshim orën tjetër të psikologjisë.